edhe na pishohëm shumë mirë katunin, kështu që nuk kemi nevojë për kurfar kalauzi. Pastaj edhe deklaratat të cilat erdhen më vonë, edhe ato parola, dëgjoj, kjo është e tmerrshme kjo, me dal me vendos parola për njerëz të tillë, kështu më kujtohet, kështu pa të vendos nëse ju kujtohen edhe për veton surrojnë, edhe për flaka surrojnë. Ja u patën qitë do farë në përrukë. Po, jo, për flaka surrojnë s'kam pas pëse. Unë i mojë mendë që po kanë... Për ekipin unitetit kam pa, para 2007-ën, para propozimit të atësarit. Nëse të kujtohet edhe wanted, shkruaj ke. Po, s'kam flaka surrojnë, edhe kanë qitë. Jo, e ka qenë rruga, me këta tjertë, për të rruga veton dhe flaka surrojnë. Jo, e di ku i kanë qitë. E di shumë mirë, zemë, ndoshta ty nuk po të kujtohet, por e di. Domthon, këto janë forma këto veprimeve të çuditshme, të cilat i denigrojnë njerëzit, i qesin para në opinionin si tradhtar, si gjona të cilat dhe më pas, t'ju them të drejtën, prokurori dhe gjyqësi në Kosovë, kjo çështje që ka ndodhur sot me këto parola duhet më nëherë të mirën masa inspiruesit, mas pari. Inspirues. Kryeministri Kurti, ministria e drejtësisë. Sa ajo është qytetari i Republikës Kosovës dhe gjyqësia është ndarë dhe duhet më dhon deklarat për cila është arsyeja që ju thoni për një person, po ndumi dit kush është ai. Edhe kush është ky gjyqësor, kush është ky prokuror. Pra, janë linçime publike që u bën një gjykatë dhe një prokuror. Gjyqësia duhet të mirrej me këtë çështje. Kush janë ata njerëz që shkojnë e vendosin, domthonë nëse nuk vendos gjyqësia këtu, po më i ka edhe unë ti, shkojnë ashtu si qesëm kanë farë parole te qeveria. Është kjo është e papranueshme. Nuk pranohet kjo. Kjo është jashtë çdo norme njerëzore, ligjore dhe çish duhesh, edhe morale. Po të jetë në nderin dhe fytyrën e atyne të cilët po i inspirojnë këto çështje. Ne kemi edhe komunikatën e vetvendosjes që e quajti akt tradhtia, zot na ruajt. Pra kjo është e çuditshme. Po, ideja e është që akuza është e rëndë, është për terrorizëm. Pra akuza, si e tillë, është e rëndë. Por pasaj argumenti të tërë është pra që zoti Pantiç nuk osollë kur në paraburgim, pra i mbaj në fakt në kushte jo normale. Zem, nuk e ngonë në kushte normale. Në stacionin policor, tri javë, në stacionin policor nuk mbaj të skush. Jo së mbaj. Dëgja, këtë për dim na që kjo është puna e kësaj akt akuzës, u përmendaj që ai për terrorizëm e për këto çështja, por nuk është bre as kryeministri, as presidentja, as ministria e drejtësisë, nuk është ajo që e don drejtësinë. Këta duhet me i bu kushte dhe ligje të mira drejtësisë. Drejtësia është ndame, nuk mundet me dal këta dhe me thonë, kjo është tratar, kjo është kështu, kjo është këto e vepra penale. Unë që tash me thonë diçka në këtë kuptim, boj vepër dhe duhet të mërë më pyetje me njëherë prokuroria. Ose policia, kjo është... Po mirë, flasim për ato që ndodhë, pra barikadat pritet që të hiqen të unisë shpej, me praktike, gjemë. E qartë. Po që ka pas barikadave, pra si po e paracet, si do të paracet Kosova, sepse Serbia veç po e paracet si fitore, pra Vučićit si fitore, këthimi Pantiçit, shkuarja e tij në shtëpi, kurse Kosova, a mund të paracet fitore, le të themi, vetë largimin e barikadave? Dhe këthimin e gjendës normale, s'paku të lirisë lëvizë, sepse serbët janë jashtë institucionet. Po, ne nuk mundemi asesit të shpollëm, as fitores, kur gjujës. Ne e kemi humbë shtrirjen e ligjshmërisë dhe sovranitetet që kemi pas në veri, sot nuk e kemi.